Përshëndetje të nderuar teleshikues, të mirë se keni ardhur sërish në studion tonë. Sot do të diskutojmë për ngjarjet e këtij muaji. Qershori ka hyrë i nxehtë, por dhe me temperatura të paqëndrueshme, ashtu si edhe ngjarjet që kanë ndodhur në të gjithë qarkun e Durrësit. Ka pasur ngjarje që nga fillimi i tij e në vazhdim, dhe ndaj sot do të diskutojmë në lidhje me to dhe reagimin e institucioneve me kolegë gazetar. Të ftuar në studio sot kam Naim Hotin, Elitiona Dokun, mirë se u gjeta, gazetare pranë Fax News, ndërsa Naimi është kurë redaktor pranë Pantia Net. Dhe Enkelida Arapi, gazetare pranë ABC News dhe Klan News. Është kënaqësi t'jesh mes kolegësh dhe diskutosh mbi ngjarjet e këtij muaji në Durrës, veçanërisht. Durrësi priti edhe mbledhjen e qeverisë, por njëkohësisht ka nisur edhe me ngjarje jo fort të këndshme. Kemi pas raste të rënda të dhunës në familje, më pas disa mbytje, protesta dhe për të gjitha këto ne do të diskutojmë sot dhe mbi të gjitha për reagimin e institucioneve. Si ju përgjigjen institucionet dy rasteve të dhunës në familje që janë shënuar gjatë këtij muaji në Durrës. Kujtoj rastin e familjes Shaulli, e cila humbi nënën e 6 fëmijëve, të cilët kanë mbetur jetim dhe në pritje të reagimeve institucionale për kujdestarinë ligjore, por edhe për ndihmë sociale dhe financiare. Vëdi, valid që në fillim ju e thatë që qeshori ka filluar nxehtë, të më duket se ka filluar nxehtë të gjitha drejtimet për fat keq. Por mbi të gjitha kam përshtypjen që dy rastet e dhunës në familje, njëra pak më herët, tjetra shumë shpejt. Nuk e di, ndoshta është bërë pak si kanë qenë ekstreme, në për fat keq, vera gjithmonë vjen me këto lloj ngjarjesh. Nuk e di, është mendon që ndikon ndikojnë temperaturat e larta. Nuk desha të them sepse do marrin njerëzit për budolla, po të them që ndikojnë temperaturat e larta. Po pranojnë edhe mjekët. Edhe mjekët e pranojnë që ndikon në shëndetin mendor të njerëzve. Është diçka që nuk është të shtëzosh për ta përcaktojmë që është faktori kryesor në këtë. Por nga ana tjetër lehtësia me të cilën njerëzit marrin disa lloj veprimesh dhe bëjnë disa akte që janë akte ekstreme, vrasja nuk është gjë e lehtë, ose tentativa për vrasje nuk është, tani pretendojmë ne dhe të themi që vrasja zgjidh çdo problem, kjo nuk është e vërtetë. Dhe për çdo gjë shkohet në hapin ekstrem. Ajo që ndodh është gjysma e keqes është ajo që mbetet më mrapa, dhe në rastin e familjes me fëmijë tim është nuk e di, është e pa imagjinueshme, se çfarë mund mendojnë ata, çfarë mund bëjnë ata, nuk e di. Unë mendoj që ishte një ngjarje e paralajmëruar në një farë mënyrë, pasi gruaja, viktima, ka qenë vazhdimisht prej e dhunës bashkëshortore. Në fakt, do doja që të isha në studio që të flisnim, sepse jemi në sezonin turistik, Durrësi është një ndër destinacionet kryesore, dhe duhet të flisnim për pushues, për numër turistash, edhe për gjërat cilat duhet i ketë durë si karakteristikë vetën gjatë sezonit veror, dhe jo për ngjarjet kësaj natyre në fakt. Por për fat keq, ky qershor ka qenë i tillë dhe ka nisur i tillë, shpresojmë që të mos përsëriten ngjarjet kësaj natyre, sepse përveç impaktit shumë të madh në opinionin publik, krijojnë edhe atë ndjesinë e keqe edhe ndoshta edhe të pushuesve dhe japin një lloj impakti gjithandej, do thoja. Megjithatë, ngjarja e parë e familjes Shahulli që ka ndodhur dhe ku kanë ngelur tashmë jetim, po përveç se jetim nga nëna, 6 fëmijët janë edhe pa-baba aktualisht, i cili vuan kushtet e dënimit, që është natyrisht do të jenë organet legjislatuese ato që do ta përcaktojnë dënimin. Nuk e di se i pranueshëm do ishte babai në familje. Në kushtet e tilla, natyrisht është një ngjarje e rëndë që ka impakt jashtëzakonisht shumë të rënd në jetën dhe në vijimësi normale, që nuk besoj të jetë në më normale për ata 6 fëmijë që kanë ngelur pas. Megjithatë, ka qenë një ngjarje që siç e theksuat dhe ju Vali, që ka qenë e paralajmëruar, pasi në rast se ne si gazetarë kemi shkuar dhe kemi parë nga afër, por që kanë qenë familjarët e afërmit, por jo vetëm ata që kanë thënë dhe kanë pohuar me gojën e tyre,
që kjo situatë ka qenë rrjedhja e një martese që në kryeherës të dështuar, që duhet ishte mbyllur që në fillimet e saj pa pasjell në jetë 6 fëmijë, pasi dhuna ka qenë sistematike, zonja në fjalë ka vuajtur sistematikisht nga dhuna e partnerit saj, që pavarësisht se ishte në kushte që mbante edhe familjen e saj, fëmijët me bukë, ju shjente për të çuar në shkollë. Edhe bashortin, mundësisht jo vetëm me bukë, po I siguronte edhe alkoolin, të cilin e kishte konsumin e përditshëm. Dhe një ngjarje në fakt që është shokimi I opinionit publik, qoftë për impaktin social, për gjendjen në cilën fëmijët vuajnë aktualisht shokun e kësaj ngjarje, por edhe vjemsinë, siç e theksova. Po ashtu një ngjarje e rëndë ka qenë edhe ajo e pak ditëve më parë ku djali në mënyrë agresive ka sulmuar dy prindrit e tij, duke I plagosur. Një tjetër ngjarje që në fakt nuk është karakteristike dursi, duhet thënë, sepse gjithsesi, me sa duket, vera kanë nisur e nxehtë në të gjitha drejtimet. Në fakt statistika tregon ndër vite që krimi në familje ka ndodhur po ndodh dhe do ndodhi. Nuk është që ka ndonjë ndryshim të statistikave, përveç se disa viteve që ngjarjet kriminale ndodhin më shumë, ose ndodhin më pak. Gjithsesi, është gjithmonë prezent. A mund të parandalonte një ngjarje siç ishte ajo vrasja e bashortes, pasi më herët e kishte denoncuar. Në fakt, eksperienca ka treguar që nuk parandalohet, pavarësisht një urdhër mbrojtje, denoncimeve të shumta, Kemi parë që të tilla ngjarje nëse personi është I vendosur do ekzekutohet, do çojë deri në fund atë që ka në mendje dhe nuk mund të ndalet. Por nga ana tjetër kemi parë edhe ngjarje që policia ka ndërhyrë në kohë dhe ka parandaluar krimin në familje. Kemi raste në Shijak apo dhe në fshatra të Durrësit ku ka qenë një telefonat në kohë e mbërritur dhe efektiva policia të mbërritur në kohë të shpejtë që ka mundur të shmangin krimin në familje. Gjithsesi janë problematika të ndryshme, kryesisht sociale, ekonomike, që I detyrojnë që të shkojnë deri në aktet ekstreme, por sikurse edhe Naimi tha, ajo çka mbetet pas, drama që dihet pas është me të vërtetë rëndë. Dhe nga ajo që ju dini, duke ndjekur lajmin, si kanë reaguar institucionet? A kanë ofruar shërbim të menjëhershëm për këtë familje? Shikon, për fat keq, po ndërhy. Po, për fat keq, nuk duhet të shfaqsoj as kënd nga institucionet, por institucionet në çdo rast I kanë duart e lidhura nga ligji. Pra, për çfarë do lloj veprimi që duhet marrë një institucion me dëshirën e mirë, pa dëshirën e mirë, I detyruar apo jo I detyruar, gjithsesi duhet të respektoj ligjet. Përndryshe do konsiderohet shkelje, pavarësisht le të themi vullnetit apo dëshirës që ne kemi të shohim ku nuk e di shumë nga institucionet vendore, qoftë edhe qendrore që ndërhyjnë dhe të ndihmojnë atë familje. Duhet të respektuar ligjet. Është mëse drejt, sepse ligjet në situata ekstreme ne duhet të presim që institucionet të ndjekin procedurat dhe pastaj të japin ndihmën e duhur për një familje në situatë ekstreme. Ne duhet ndoshta jemi tek sa paguas. Ndoshta nuk e di, ndoshta diskutimi mund të jetë që janë apo janë procedurat ashtu si duhen, por kjo është një çështje tjetër. Duhet një kohë më të shpejtë apo jo, po jo që Por ama, në mungesë të procedurave ose le të themi sikur të ndodhte kjo ne do ta bënim kështu, atëherë do të bëhet një lloj gjuldije që nuk e marrin vesh. Procedurat janë. Ata fëmijë kanë një lupa prindër. Praktikisht janë jetim. Dhe jetimet ne dim si ndihmohen. Pra, bëhet ndjenja e këshillit bashkiak në fund muajit, pas një muaji, ata futen në listën e ndihmës ekonomike dhe marrin ndihmën ekonomike. Do thoshti, do presin 2 muaj. Këshillarët bashkiak nuk duhet të shqetësojmë ta mbledhim pak më përpara këtë këshillin bashkiak për situata të E tani nëse do fillonin të mbledhin me këshillin bashkiak sa herë, kjo pasoi do ishte mohabet. Duhet kishte vetë struktura që duhet që disa gjëra të nxisin edhe ti diskutojnë me herët, por që në fakt nuk funksionon. Duhet të funksionojë. Jo, por është mbledhur mekanizmi pranë bashkisë. Mekanizmi që funksionon në bashkisë për luftën kundër dhunës në familje, për të diskutuar dhe këtë herë ka qenë në nivel drejtues, duke vlerësuar edhe situatën nga ajo që di, por vendimet që janë marrë aty, madje është diskutuar edhe për ngritjen në një si emergjence për zgjidhjen e rasteve të dhunës në familje dhe për dhënien e një hapësire dhe shërbime për këto raste, por nuk ka pasur asgjë konkrete për të ndihmuar drejt për drejt familjen. Ky rast është I veçantë sepse kam përshtypjen që numri I fëmijëve fatkeqësisht është I madh. Është në raport me ngjarjen. Dhe ato praktikisht siç e tha dhe Letiona nuk I kanë të dy prindrit.
Do nuk I kam. Do njëri është në burg. Ndërsa gjyshërit janë mbi mosh për të marrë kujdestarin ligjore. Duhet një, nuk e di, duhet një, më vërtet duhet një, le të themi një gjë emergjente dhe e veçantë, sepse duhet kujdesesh praktikisht për një familje. Gjithsesi unë doja të theksoj që në rast se gjithë këto mekanizma do zbatoheshin edhe më herët kur ngjarja nuk kishte ndodhur dhe zonja në fjalë ka bërë denoncimin, nuk do ishim në pikën ku jemi. Pra, duhet që institucionet të ngrenë edhe një lloj sinjali alarmi në funksionimin e tyre, qoftë nëpërmjet nesh, qoftë duhet jemi të gjithë zërat, një zëri që procedurat mos bëhen vetëm kur ata e zbatojnë afatet ligjore vetëm momentin që ndodhen para një ngjarje të tillë dhe jo kur shkon bën denoncim. Kam qenë në fakt doja të tregoja një eksperiencë qoftë personale të një rasti të dhunës në familje sistematike ndaj gruas që deri më tani nuk ka qenë kaq ekstreme, por që e kam çuar vetë që ta denoncojnë fëmijët dhe mënyra jo serioze me të cilën e marrin organet kompetente, policia në rastin e fjalë duke e udhëzuar që ta falë sepse burri më pas shtylla e familjes e tjerë teoritë kësaj natyre që edhe vetë zonja i duket sikur po shkatëron me dorën e vetë, jo sikur është ajo personi viktima e gjithë situatës. Përgjithsisht gratë janë viktima të dhunës në familje dhe ndjehen në një farë mënyrë fajtore për këtë dhunë që ushtrohet dhe kur shkon dhe para institucionit në shumë raste. Kur shkon dhe para institucionit dhe ai të vë përballë faktet që ti po shkatron familjen, vërtet do mendosh për fëmijët, fillon edhe ndjehesh totalisht e viktimizuar dhe pa mbështetje. Të krijoj një lloj ndërgjegjësimi dhe institucionet për bashkëshortët në fjalë, sepse gjithsekush i punon dhe mundohet që një familje mos shkatërrohet, ndoshta dhe ajo është çka i referojnë fillimisht që shifte mund të prishet dhe familja. Gjithsesi, siç e thash, rastet kanë treguar që denoncimet, urdhrat e mbrojtjeve nuk kanë funksionuar, siç ishte rasti i gjyqtarës në Tiranë. U arrestu, la i lirë, ekzekutoj. Kështu që është rast ekstrem që të dekurajon plotësisht edhe në rast se ndodhesh në një situatë dhune të denoncosh. Nuk mund të lejë një efektiv policie kur ajo që bashkëti të gjithë mekanizmat të mund. Absolutisht jo, nuk është edhe on, është vetëm në rastin që do ja lejmë pas, atëherë do respektojmë distancën 20 metra, 20 metra e tjerë. Dhuna me sa duket nuk një asnjë lloj dimensioni të saj. Në fakt po e kishim fjalën që ajo i njihte të gjitha mekanizmat që i jep ligji për ta mbrojtur dhe sërish ju drejtua ambasadorëve. Do të thonë ndonjëherë duhet të marrin gjërat halkat duket se nuk funksionojnë realisht. Ndërkohë që po ndoshta dhe rishikohet ligji në Komisionin e Ligjeve Parlamentare në fakt për elementin që përmendi Keleda është themeli i përqasjes së shtetit, së ligjeve, së institucioneve përkundërit dhunës në familje. Ne fillojmë me përqasjen që ta ruajmë familjen. Ndoshta është e mirë, dakord jam unë, sepse edhe kur shkon X-i apo Y-i një grua apo dhe një burr, nuk e di, të denoncoj rastin e një dhune në familje, policia të këshillon që le të themi ta ruash familjen, të tërhiqesh, të bësh një përpjekje për ta shpëtuar këtë marrëdhënie ku diun. Edhe po të shkosh në gjykatë, edhe gjykata po këtë punë bën, nuk është se të ndan tak fak, doan edhe gjykata është e detyruar përkundrejt disa ligjeve që të bëjë të gjitha përpjekjet e mundshme që gjërat të pajtohen edhe të familja të ruhet. Puna është a ka dikush, a duhet një gjyqtar tjetër, një arbitër, një ku dëgjon, një psikolog, një sociolog, nuk e di se çfarë. Ndërmjetës. Që ta vendosë pikën mbi i dhe thotë, kjo familje nuk shpëtohet. Kemi zyrat e ndërmjetësimi që funksionojnë. Kjo familje nuk shpëtohet dhe është më mirë të prishet, në kuptimin e sepse fjala prishje bjen një çik keq, po amë të ndahet se sa të mbahet me zorë së bashku dhe nesër të bëhet, le të themi, shkak për veprime ekstreme. Në fakt, më mirë se pjesëtarët e familjes, askush nuk mund të kuptojë dhe ta vlerësojë. Në fakt, referuar një rast informacioneve të policisë mbërritur atë paktën në 48 orët e fundit, kemi 4 raste dhune të moshave të ndryshme, i biri që dhunon të jëmën, burri gruan, apo motrën në shtëpi. Do më thënë që të gjitha rastet, dhe moshat 82 vjeçare, i biri 50 vjeç statistikat janë statistika. Jemi shumë ngarkuar. Dhe mirë është që i kemi. Por, nëse një djalë dhunon prindin e tij,
dhe prindi bën denoncimin. Un jam të dim që prindi bën denoncimin kur i ka ardhur pika vetër hesht pa dal nga komisariati akoma. Ma morë fjalën nga goja. Puna është që pse e bën ky prind denoncimin? E bën sa ti shti frikën fëmijës vet që nesër të mos rraf në apo gruaja që denoncon burrin 7 herë një herë po një herë jo në polici e bën që ti shti frikën burrit sepse që... beson te autoriteti. E pra pikërisht kjo, domthonë dhe në këtë lloj kushtesh edhe policia është bërë çik si ajo dera ku ne shkemi bim si dera këmshiut që shkemi çaj me hallin për çdo gjë. Jo. Domthonë ka një edhe autoriteti policor duhet veprojë, po edhe qytetarët në çfarëdo lloj rasti, qofshin burra, qofshin gra, qofshin prindër, qofshin fëmijë, kur denoncojnë rastet e dhunës, të denoncojnë dhe të marrin një qëndrim. Por të ndjekur rastin, ndoshta inspektori i zonës, pra mos ta lër aty tek në kuadrin e një po një copë letre që mushet edhe një kulon një këshillim, sa ato normalisht rasteve është një formular i gatshëm dhe do thotë normalisht sepse policimin komunitet këtë filozofi ka që policia të jetë pranë komunitetit dhe përmes inspektorëve zonal, ajo duhet të jetë aty për të ndjekur rastet e dhunës. Ndoshta dhe lëvizjet e shpeshta, marrje me qira banesave apo lëshimi me qira, nuk është që dhe inspektori i lagjes ka shumë informacion. Ndoshta në raport me numrin e popullsisë nuk e përballon dot. Kur duan kanë informacion. Kur duan edhe kanë, në fakt, por në shumicën e rasteve nuk kanë informacion. Drejt, po. Gjithsesi mendoj që gjithë kjo dhe rastet që bëhen publike janë vetëm maja e icebergut, pasi kemi raste të shumta të cilat ngelen brenda katër mureve të familjes për shkak të gjithë opinionit publik, për shkak të sër shkaqesh edhe gjërash sociale qofshin këto që janë të privuar që ta bëjnë publike në rastin e tyre, qoftë nga presioni që ushtrohet nga partneri, qoftë nga shoqëria e cila që sërish viktimi zonë fajson gruan, atë që pëson dhunën, duhet pësoj edhe dhunën psikologjike nga shoqëria e cila janë të shumtë rastet të cilat janë të pa bërë, pa denoncuar dhe pa duhet një lloj mekanizmi, mendoj që të njerëzit të jenë edhe më të sigurt, që të ndjehen edhe më të fuqishëm përballë pa çka ndryshimeve gjinore. Besoj që duhet të ketë një lloj autoriteti që t'ia japi që të ndjehen njerëzit më të fuqishëm, më të barabartë me njëri tjetrin, pavarësisht diferencimit femër mashkull dhe asaj forcës fizike që e bën diferencimin nga njëri tjetri. Edhe trajtimi diferencimi do ekzistoj gjithmonë, do jetë gjithmonë. Kemi dhe raste të dhunës që ushtrohen ndaj burrave, por që si duket nuk ka ndërgjegjësim mjaftueshëm nga natyra. Ka rezultuar që shpesh denoncimet kanë qenë nga burrat për shkak të pjestimit të pasurisë pas divorcit në të cilin kanë hyrë. Pra, ka nisur janë të ndryshëm ato. Natyrë krejt tjetër denoncime për dhunë në familje. Ndërkohë, edhe mënyra se si ne e trajtojmë lajmin është ndonjëherë jo fort e mirë. Le të themi, në rastin e 9 së 6 fëmijëve u tha, kishte edhe tituj të mdhenj që thonin burri më trashëgonte ndaj e vrave. Është absurde, sepse ne po mbështesim mentalitete të gabuara, po mbështesim, po përpiqemi të justifikojmë përmes një raportimi. Don, për fatin e keq, don, ky është besimi imi, po dhe mendim, po don, më shumë se sa mendim për ne, thash besimi imi. Ne jemi një popull që kulturën e vrasjes akoma nuk e kemi fshirë nga ndërgjegja jonë. Ne akoma vrasim për nderë, akoma kërcënojmë se do të vrasim për çdo... Nuk janë vetëm tonat. Jam dakord, po ke ne ndonjë ca më shpesh. Ne ndoshta i kushtojmë shumë vëmendje dhe mediatike. Në raport me ndonjë popullsi, puna është që ndërimi në familje është për të kushtuar. Për çdo konflikt që ndodh në shoqërinë tonë, zgjidhja përmes vrasjes është shumë afër alternativave që ne kemi në dorë. Kur është e vërtetë
jam shumë dakord, dhe por nuk arsye, mundet që gazetari. Unë kuptoj që gruaja mund ta trajtoj burrin, edhe mund ta trajtoj, nuk është një çudi e jashtëzakonshme. Edhe por kjo nuk përbën absolutisht arsyen për të vrarë. Për të vrarë. Ka të tjera alternativa në mes. Fakti që përmendet në titull të madh dhe shumë e vërtet që burri gruaja më trajtonte, ne nuk jemi mirë me veten tonë si shoqëri, me ndërgjegjen tonë. Pse duhet ta shkruajmë atë? Ne po justifikojmë vrasjen këtë rast. Sepse faktet tregojnë që vetëm tradhti nuk ishte, një nën gjesht familje. Po dhe sigurisht që ishte se nuk kemi majtë qiriun kur thot populli. Po dhe sigurisht që ishte, po nuk justifikohet vrasja pas dorë. Mbajtur balancat i referohesh edhe autorit i cili pretendon që krimin e ka ezaluar se gruaja e tonte, por që kemi edhe ne si shoqëri pjesën tonë të barrës së fajit që dashje pa dashje pasqyrohet pastaj edhe në punën tonë si si. Pastaj përfillje mesazheve sociale pozitive të tjera është problem vetë në raportimin e lajmit, sepse ndoshta një lajm mbetet në kuadrin e raportimit të asaj çka ndodhi. Okej, dakor. Për dhe përcjellja e mesazheve ndoshta për dikë tjetër që është në të njëjtën situatë, mund të mësoj nga ajo që ndërtohet të harrojnë që janë edhe edukues, kanë dhe funksion edukativ. Funksioni medieve është shumë i madh se sa është bër bot e klikimit, është bër lajmi klikimit dhe ajo titujt bombastik janë ato që tërheqin shumë vëmendje, madje madje shkon deri aty sa portale të cilët nuk kanë as korrespondent, as gazetar, as kontakte drejt për drejtë në rrethë, janë sajesat mirëfillta nga redaksit të cilat i kanë të qoftë edhe me një kompjuter në rastin më të mirë. Në fakt në këtë studio unë gjithmonë kam tentuar kur i referohem medias të mos i referohem portaleve. Në fakt do ishte mirë por thjesht medias profesioniste, gazetave. Më shëndetshme. Ndoshta po tishin dhe ato profesioniste mirë do ishte. Pa diskutim dhe ne kemi shembuj pozitiv siç është Durrës lajm në Durrës. Ka një tjetër se edhe stafi që ka një qasje totalisht mediatike profesionale. Ndërkohë qershori sjell dhe verën. Le të kalojmë sërish vera sjell pushuesit, por për fat të keq sërish ky sezon turistik ka nisur me mbytje. Dhe rastet e mbytjeve nuk kanë qenë të pakta. Ndërkohë që prej vitesh vazhdojmë të trajtojmë masat e sigurisë në plazhe, të cilat mungojnë dhe këtë herë. Ndërkohë që ligji e detyron çdo subjekt që ofron shërbim në plazh të marrë masat e sigurisë. Çfarë ndodh nga vëzhgimi juaj në terren, por edhe si pushues, sepse për pse jeni në krye detyrës, shkoni dhe në plazh. Në fakt, biznesi ka të reguar, më falë Litjona, sepse vëzhgimi të takon ty, biznesi ka të reguar që është gjithmonë mbi ligje, pak të në Durrës. Nëse ndër vite kemi ngritur shqetësimin e mungesës së sigurisë në plazhe, ne edhe sot vijojmë ta ngrim të njëjtin shqetësim, që në plazhin e Durrësit apo jo vetëm në plazhin e Durrësit nuk ka sigurinë e duhur. Që do thotë që biznesi është mbi ligjin dhe nuk e zbaton ligjin, dhe askush nuk po i detyron që ta zbatojnë ligjin. Gjithsesi nga vëzhgimi që kam realizuar qoftë në plazhin e madh të Durrësit, por edhe ato të Gjirit Lalzit, të cilat janë dy prej destinacioneve ndoshta më të mëdha për Gjirin e Durrësit, të paktën shoh që kullat e vrajtimit janë aty, janë vendosur, janë ekzistente. Problemi qëndron që nuk ka vrojtues dhe ndodh një paradoks i tillë. Po kullat nuk mund të vëzhgojnë plazhe, as në detë. Dhe jo, fakti qëndron që ka një lloj topa luftash, në rast se mund ta kthejmë ndoshta në batutë, që institucionet lokale ja pasojnë Federatës Kombëtare të Vrojtuesve, të cilët nuk kanë presë. Duhet kuptojnë që federata është diçka private, që është por që ka marrë statusin dhe stërvit individ ka drejt pagesës për ato që kanë interes që të ndjerin. Po, subjektet duhet kërkojnë nga federata. Bashkia takon të paktën nga dokumentacioni dhe nga shkresa që unë kam siguruar kur kam realizuar këtë vëzhgim, bashkia i ka kërkuar Federatës së Vrojtuesve që të sjellë vrojtuesit pasi kullat e vrojtimit ndodhen dhe janë funksionale, domethënë. Vetëm se deri më tani kjo është një mënyrë për bashkinë për të ndoshta për të shmangur. Jo, në fakt federata e vrojtuesve që është drejtuar bashkisë. Dhe i ka fakt atë kanë personat sepse janë subjektet që duhet të kontaktojnë bashkinë. Po, nuk po e marrin.
Sepse është çështje kostoje. Ata duhet të paguajnë një rrok që ulet. Problemi është ne unë dhe ju bashkë me mua kemi këtë që është vendimi i Këshillit të Ministrave para disa viteve për për sigurinë në plazhe dhe për shumë gjëra tjera që kanë bënë me plazhet. Ne lexojmë, referohemi me ndonjë vetëm ne apo në asnjë vend në këtë ligj fjala federat vërtetuesi nuk përmendet. Jo, sepse nuk është përgjegjësi e tyre. Ata ofrojnë thjesht profesionistët. Pikërisht është një shërbim privat që mund të ofrohet të vetmit pal që janë, le të themi, përgjegjës, bashkë përgjegjës, le ta quajmë si duam, janë plazhet, dhe kur them plazhet janë subjektet private që menaxhojnë plazhet, dhe pushteti vendor. Këto dy subjekte janë përgjegjës, bashkë përgjegjës, për sigurinë në plazhe, dhe këto dy duhet ta gjejnë gjuhën e përbashkët. Nuk e gjejnë. Kjo është punë tjetër, sepse u pëlqen në ashtë që të mos e gjejnë. Sepse, unë e kuptoj që subjektet private, pra plazhet në këtë rast, nuk kanë qef të paguajnë dikë. Duhet ta paguajë një roj, një person, ndoshta shumë më tepër se sa një, po pa themi një që të rrijë aty, dhe të ruaj, të shofi, të hapi syt në pushullës, po mytet, nuk po mytet. Duhet ta paguajnë, sa i nuk rrin për shpirt babës. Ke plazhi publik, duhet ta paguajë bashkia, po themi. Po se s'ka plazha publike. Po marrim për mirë qenë. Ke plazhi publik, duhet ta paguajë. Por, në këtë rast, askush nuk ka qef të paguaj, sidomos privati. Dhe duhet ketë një institucion i cili të tjetë një palje të tretë, nuk e di, ta manë kur thotë elitionat, të detyroj. Dhe të rëmë dhe bashkia i ka të gjithë mekanizmat të dura për të vënë në funksion. Për mes policisë bashkjake. Por, kur i drejtohesh bashkisë, thotë, po jo vetëm ne, edhe agjencia e bregdetit. Nërko agjencia e bregdetit titullare në ka zakonisht mal, duke promovuar malin. Dhe është pak... Duke si paradoxale, nëse ligji detyron bashkinë që këto detyrat ja lejnë subjekteve private, të cilat kanë marrë atë hapësirë për ta menaxhuar përgjatë sezonit veror, dhe detyrat janë 1, 2, 3 që duhet vendosin nyjen hidrosanitare që janë sanitare, më falni, që janë gjitha, banjo, dushet, rojet bregdetare dhe kullat e brojtimit plus higjiena për sa i përket vendosjes koshave etjera etjera. Gjë që nuk po ndodh, nuk janë vendosur. Kështu që bashkia si duket tani, nëse do nëse sot po themi bashkia fundja nuk po vjet dot as taksat e plazhit. Kupton ti që po le të themi që sot një ku do të marrësh me çera me çera një çadër në plazh sa kushton 5000 deri në 7000 lekë vjetra. Po, nëse ulesh te rreshti parë 7000 lekë. Nëse marim rasin hipotetik që ky plazhi privat X vuri edhe dushet edhe banjon edhe sigurinë edhe ku di gjë unë tash sa do të shkojë çmimi se çfarë 15000 lekë a do ket më njëri shohet absolutisht po pa të do shkojmë se kemi ku të shkojmë kemi ku të shkojmë kemi ku të shkojmë çështja është a do i bëjmë ne këm plazhin ose subjektet pa ndryshuar çmimin po po janë mësuar që të kem vetëm fitim plazhet e dursit janë shumë të shkrirë disiplinë në çmime. Në çmime nuk ka një disiplinim, domethënë siç ishte ajo që thot, një tjetër problematik besoje e sezoneve e çdo sezoni sa herë vjen më. Është ndërsh të parë dhe i fundit ketë një çmim se sa megjithatë duhet të pranojmë që plazhet e dushit ofrojnë për pushuesit mundësi shumë më të mira dhe një shërbim shumë më të mirë dhe më të lirë se ato të jugut. Kjo është vërtet. Edhe shërbimi, shërbimi absolutisht është shumë negativ. Ka më tepër masivitet. Don ka më tepër, ka shumë më tepër pushues. Don kjo është pjesë e ekonomisë tregut, aty ku ka më shumë. Ndoshta është dhe vlerësimi që i bën vetë subjekti klientit. Vetëm klientit. Okay. Nëse dhe këto gjëra të vogla në dukje, po shumë të rëndësishme normalisht për sigurinë dhe shërbimin, plazhi i Durrësit normalisht do ishte ndër më atraktivi dhe kushdo që do vinte nuk do ngrinte këto shqetësime dhe më pas thonte jo, këto nuk janë këtu, neve do ikim diku që jemi më mirë. Gjithsesi, duhet të theksojmë që të paktën plazhi i Durrësit i ofron të gjitha kushtet për sa i përket shtrirjes së tij, pozicionit gjeografik, është më favorshëm, më afër, qoftë edhe nga shtetasit kosovar, brenda vendit. Pra ka një sër favorizime, shërben si një pikë e rëndësishme nyje e rëndësishme lëvizjes së njerëzve, pra është më strategjike për të zgjedhur, për të ndaluar, për të pushuar një fundjavë në Durrës. Gjithsesi duhet bërë gjitha përpjekjet që të gjithë të pushues të akomodohen dhe të ofrohen të gjitha shërbimet e nevojshme që njerëzit vinë për të relaksuar dhe jo për të dëgjuar ato daullet në plazh që edhe muzika është një tjetër problem
alarmant në plazhin e Durrësit. Çdo subjekt përdor metoda nga më të ndryshmet për të tërhequr klientelën, deri tek ajo e muzikës lart. Pjesa më e madhe të cilën janë të palicencuar, janë të palicencuar eksperiencës vitit të kaluar, sezonit të kaluar, do thoje që ka funksionuar më së miri. Në orën 12, muzika të natës, muzika gjithmonë është fikur, madje kanë qenë pushuesi që kanë kërkuar më tepër zgjatje, sepse ato pretendojnë që vinë për argëtim dhe duan normalisht dhe është më së drejtë pavarësisht se plazhi ndodhet në një zonë të urbanizuar dhe shqetësimi familjar dhe po është një paradoksi sepse pushuesit për punë shkojnë për të pushuar, për të kënaqur, ndoshta edhe për të dëgjuar muzikë, por e keqja e plazhit ton dhe e keqja e gjithë plazheve të vendit ton, se ashtu janë, është që plazhet dhe pikat ku dëgjohet muzikë janë shumë afër zonave rezidenciale. Dhe në këto lloj kushtesh, në orën 12, në orën 1, ti do të detyrohesh ta ulesh atë sepse ka dikush që donë të pushojë. Ndërkohë që nëse disco ose ajo qendër muzikë, ajo muzikë tallavat, ashtu se ky është realiteti. Pra do të dhëtë të drejtën të pushoj dikujt dhe heqën të drejtën për të ardhur tjetër. Do të ishte diku më larg. Kjo është një. Do të ishte diku më larg ku ata edhe mund të rrinin 24 orë me muzikë, po pa u bërë, le të themi, objekt bezdisje. Kjo lloj qasje më kujton këtë punën e kazinove dhe pikave të që duhet largohen nga zonat e banuara, se kjo është akoma më shumë shqetësim se sa kjo puna e kjo që po shtohen çdo ditë. Nëse ishte një pallat po një jo me një kazinë. Po kjo është realiteti. Kjo është mënyra se si ne e kemi zhvillu nga në urbanistike dhe në tonë, për të mirë apo për të keqë, kjo është më bëtë tjetër. Po besoj bjem dhe akord që masa shërbimi sigurisë duhet jetë shumë i lartë në plazhet, pasi ndryshe nga jugu, ku numri i pushuesve të mbytur është shumë i ullët, Durrësi që ofron edhe një letemi detë po kjo është, të cekët, pra shumë pozitiv për familjarët, ka pasur vazhdimisht mbytje. Në Bregdetin e Jugut është ideja që shikoj se këtu është fail, këtu është gjë rrezikshme. Është i përgatitur. Dhe nuk, kurse në Durrës ta merr mendje që thua se është cekët edhe mbytesh me një me plom ujë. Edhe ka pas plot njerëz janë mbytë edhe me plom ujë. Nga kontakti me policinë bashkiake, më rezulton se në datën 18 qershor duhet të nisin kontrollet për masat e sigurisë nga subjektet në plazhin e Durrësit dhe atë të Gjirit Lalësit. Keni informacion në lidhje me këto, nëse kanë nisur këto kontrole? Jo, nëse do t'i kishin nisur pare që do t'i ndëshim neve, sepse ato ka një interes që të bëjnë publike çdo aksion të mundshëm. I vetmi institucion që ka vepruar, le të themi, në kuadër të planit madh kombëtar për plazhin është policia e Kufirit. Që nga veprimet ka kriju dhe ca reagime. Po institucionet tjera që të veprojnë, le të themi, të kontrollojnë apo ku dëgjojnë, apo ndoshta të djobisin, të rregullojnë, të detyrojnë, nuk ka se. Meqense dolëm në këtë çështje, këtë javë ka pasur një protestë të pronarëve të subjekteve që ofrojnë mjete motorike lundruese, argëtuese për pushuesit. Dhe turistët, për fatin e mirë të qytetit, por dhe të vendit tonë, janë të shumë të këtë vit, dhe turistë të huaj nga të gjitha vendet e Europës, por edhe më gjërë për te oqeanit, Shtetet e Bashkuara, Australia, dhe në kanë krejuar një klim shumë pozitive dhe duhet pranuar. Por, ndërkohë, subjektet që ofrojnë këto mjete lundruese, argëtuese, kanë ngritur një shqetësim që shfaqet për herë të parë. Policia kufitare ka vendosur një rregull të ri. Asnjë pushues që nuk zotëron një leje drejtimi nuk mund të marrë me qira këto mjete argëtimi. Si vlerësoni këtë masë? Absolutisht, kjo del mbi VKM-n, e cila VKM-ja e përcakton qartë faktin që nuk e ka domosdoshmëri që personat të cilët hipin qoftë për një xhiro me këto mjetet motorike argëtuese, nuk e kanë domosdoshmëri pajisje në leje drejtime. Përpos kësaj, ajo se çfarë pash dhe kam konstatuar në terren te kjo protestë që u zhvillua, por që është një këmban alarmi që ata kanë të paktën që mbas 15 majit, pasi kanë marrë licencat për të ushtruar aktivitetin e tyre, e ngrejnë këtë problematik për arsye sepse si pas tyre, Drejtoria e Kufirit dhe Migracionit ka dalë mbi VKM-n dhe ka bërë një shtojtë e cila e pengon
Natyrisht që kjo nuk është iniciativë e një personi, absolutisht e një drejtuesi, sepse do ishte pastaj antiligjore, por që duke patur parasysh që është mbi VKM, ata kanë marrë edhe hapin ligjor, pra e kanë çuar çështjen për shqyrtim gjykat. Kam përshtypjen kur kemi të bëjmë me çështje sigurie nuk duhet të nga ajo që të paktën kam arritur të kuptoj është fakti që këta personat në rast se kishte problematika apo dyshonte policia kufitare që këto mjete motorike mund ta kalojnë kufirin e lejuar për ta ushtruar aktivitetin e tyre, kanë pajisje të sigurisë të cilën e fikin det në moment. Pra, ishin të gjitha pajisjet paktën në rast se kanë një klauzolë tjetër dhe që policia kufirit duhet ta sqarojë qoftë subjektin, por qoftë edhe opinionin publik, cilët një ndër format argëtimit kanë edhe lundrimin në det që është një zgjedhje krejtësisht personale dhe absolutisht duhet të lejohet dhe të bëhet edhe më prezente, sepse do shton të alarmin shmërinë e shërbimeve në qytetin në vjimbër të tarë. Subjektet kanë të drejtë në kërkesat e tyre, sepse normalisht është një investim që këta të fundit kanë bërë dhe duhet të nxjerrin fitimet e tyre, por duhet të kuptojmë që siguria pushuesit është shumë më herë më rëndësishme se sa ndoshta dhe fitimi i këtyre subjekteve. Eksperienca viteve të kaluara ka treguar që pikërisht mjetet lundruese janë bërë shkak për humbje jetësh pushuese. Nuk kanë qenë argëtuese, kanë qenë mjete motorike, jo ato që kanë qenë argëtuese. Domethënë referuar protestës së fundit kemi të bëjmë edhe për motorat e ujit. Referuar protestës së fundit nuk kanë qenë ato. Ne kujtojmë sezonin e kaluar fare, nëse ti duhet të ngrihesh në një balon me skaf që jep personi, nuk ka pse ti që hyp atje në ajër të kërkosh një patent lundrimi të ajër. Absolutisht fare, kjo është absurde. Shikoj, ligji vendimi i Këshillit të Ministrave është në 2014. Nuk ka ndryshuar që nga viti 2014. Tjetër punë se policia, jo, tjetër punë se policia kufitare është kujtuar çik vonë për ta zbatuar ashtu siç duhet. Sepse ka qenë gjithmonë kualifikimi i personave, sepse në motor mund të policia kufitare me mënyrën se si e ka hartuar licencën është brenda ligjit. Sepse në ligj, pra në këtë rast në vendimin e Këshillit të Ministrave, nuk thuhet në asnjë vend që mjetet detare mund të jepen me qira për qëllime argëtimi të pushuesve. Nëse ndodh kjo, pra një mjet detar jepet me qira ose përdoret për të argëtuar dikë tjetër, ky mjet detar duhet të drejtohet nga një person i cili ka është kualifikuar dhe në rast është personi që dhe në rastin e motorëve të ujit, motori i ujit mund të hypi dikush tjetër mbrapa, ai turisti, të hypi mbrapa, personi i cili duhet të jetë motor duhet të jetë kualifikuar. Ndërkohë që deri sezonin e kaluar të fëmijët mund të merrnin këto motorë. Mund të merrnin që normalisht nuk është policia kufitare nuk ka bërë gjë tjetër, se s'ka lyt mend shala akoma, doan deri në atë pikë sa që dali mbi vendimin e qeverisë, por i ka bërë një le të themi një lexim më të detajuar vendimit të qeverisë dhe e ka rregullu këtë proces disi më gjithsesi kjo meriton një shpjegim për gjithë subjektet që tashmë kanë bërë investime në subjektet e tjera që merren problem që vetë personi i kualifikuar mund të shëtisë si turisti, nuk besoj ta ketë problem. Ka familjar që duan të dalin vetëm me pjesën familjare dhe nuk duan të kenë pranim të personit. Prania nuk është po zgjedhjet janë nga më të larmishmet një është leje në drejtë. Duhet të mbrohesh nga ky lloj argëtimi në mënyrë private, duhet të bësh shoqëruar me personin gjithë procedurën, kështu që nuk kanë kohë, do të kishin lemur më herët. Problemi në burrës kjo është. Ashtu ka për të ndodhur. Vërtet. Por puna është që në rast se ndodh një aksident, fajtor janë pastaj. Duke marr parasysh le të themi unë, Naimi, që përdor një mjet detar lundrues, për të cilin unë nuk kam aftësi, nuk kam leje drejtimi. Më fal, në momentin që ndodhen aksidentet rrugore, hiqet patenta të gjithë përdorësve të tjerë të rrugës. Po tani, kjo është çështje. Nuk kam se penalizohen masivisht. Kush paguan nëse ndodh një aksident? Aksidenti ndodh në vendin që ai është përdorues i rrugës dhe normalisht duhet të ecim me makinë dhe aty ndodhi aksidenti. Ama një vend bazim nuk duhet të jetë mes pushuesve, dhe në Durrës i kemi në mes të pushuesve. Aty ku duhet kaloj motorri, që e hypën ti që je pa kualifikuar, aty volan edhe fëmijët. Ty të ikën motorri, drejtimi dhe aksidentove fëmijë. Atëherë më mirë do të ishte që të kishe një person që është i kualifikuar të javë dhe të shëtisë apo urdhri i saj policia kufitare nuk e kishte përcaktuar. Nëse më herët ishim 4 pika për vend bazim, vend qendrim të këtyre motorrave. Këtë herë ka lënë të hapur klauzulën që është në diskutimi me grupet e interesit në kohën e duhur, në mënyrë që shikoj, e vërteta është që ne kemi qenë dëshmitar të disa mbledhjeve që janë bërë me prefektin në Komitetin Rajonal të Turizmit, ku drejtoresha e policisë së kufirit dhe Durrësit ka kërkuar në më shumë se një rast përcaktimin e vendeve se ku do të ankorohen
mjetet dëtare të arkimit. Dhe që bashkia pretendon që i ka përcaktuar për vitesh. Dhe në rast se dhe përcaktimin e tyre e ka për detyrë pushteti vendor. Në rast se pushteti vendor nuk e përcakton ligji, po vetëm se ligji nuk i vën emrin, po ligji thotë duhet të jetë 500 metra larg nga kjo, 1000 metra larg nga ajo, 200 metra larg nga ajo, edhe ajo zbaton ligjin, dhe ajo po kapi motor në breg ta sekuestron. Dhe nuk është se ka detyrim policia kufitare të gjejë apo të mos gjejë vendin e bazimit. Nëse është përcaktuar, mirë është që të jetë. Nëse bashkia e Durrësit nuk e ka përcaktuar, edhe bashkia nuk është se ka bënë gabim që nuk e ka përcaktuar, po ligji e ka përcaktuar. Vendi duhet të jetë kaq metra larg nga bregu, kaq metra larg nga zona e lejuar për natim nga pushuesit dhe është vetë përcaktuar ajo. Në momentin që gjendet mjeti detar brenda hapësirës ku nuk duhet të jetë, bllokohet. Nëse ishte ky problem, është ka pasur mjaftueshëm kohë që ta diskutoj dhe të vendimet mos ngeleshin për momentin e fundit. Jo, nuk kam një vendimet për momentin e fundit. Dhe që ka një përplasje të kësaj natyre. Të gjithë grupet e interesit sqarohen, e di që kreativitet nuk do të ushtrohet për këtë sezon, dhe nuk kam pse paguajnë as taksa, as pse të paisin me licencë, një licencë që nuk është funksionale. Tani janë... Qikao, to motorët dhe ujt janë mjetë e përdorimi personal. Tjetë punë se ne i përdorim për biznes. Të flasim shqeto, motorët e ujt dhe jet skit që i thonë janë mjetet detare të përdorimit personal, edhe ligji kështu i kualifikon. Dhe personi cili është pronari atij mjeti ka dhe lejen për drejtimin atij mjeti ka dhe licencën. Dhe kaq, këtu mbaron filmi. Okej, por... Nëse ti do ta përdorësh për biznes, do t'i japësh dikujt tjetër që s'ka asnjë lloj aftësie për ta përdorur mjetin. Si do ta marrësh si pasagjer mbrapa? Do marrësh si pasagjer mbrapa. Po kjo është, do thoshte nuk do fitosh shumë lekë. Kjo është një zgjidhje që ne do ta bëjmë, por ama nuk mund të, si thosh, të sakrifikohet siguria e pushuesve. Kjo është ajo çfarë ka ndodhur ndoshta. Ndërsa për mjetet e tjera të llojit argëtuese nuk kërkohet patenta apo kualifikimi, sepse ato tërhiqen nëpërmjet një skafi që është personi kualifikuar, sepse skafi, skafi ka mjetet motorike. Për mjetet motorike. Mjetet motorike duhet të kenë dhe zakonisht mirë është që të kenë dhe mirë bëjnë që policia e kërkon, sepse kurse nuk bëhet fjalë për ato patipalet, ato që i thon pedalonën, se po thon patipalet. Po jo. Mos harrojmë që sezonin e kaluar, në pikun e sezonit, një turiste ruse humbi jetën nga një motorrui, dhe ky u bë shkak edhe sezonin e kaluar për të ndaluar veprimtarinë e këtyre subjekteve, të cilat sërish protestuan pasi... Ndalimi veprimtarisë në këtë lloj mënyrë është i paligjshëm. Është i paligjshëm, me njëherë pas njëherë. Por autoriteti ndërhyn sepse ajo çfarë rrezikohet është shumë e madhe. Ta diskutojmë. Ajo çfarë rrezikohet është shumë e madhe. Ne kemi para përir që të jenë në rregull, se mbaj mend pak nga eksperjenca vitet kaluara, kemi pas një drejtor kufiri të shkarkuar pikërisht për rastet e motorit të ujit, sepse u shkarkua një viktim në plazhin e autoriteti, autoriteti dhe shkarkua nga detyra sepse nuk ishte zbatuar ligji. Që është tani si duket do të paraprish. Se ligji ekziston, baza ligjore është e plot, edhe me akte nën ligjore si VKM. Interpretimet janë. Pastaj sa zbatohen këto, se ne këtu e kemi probleme në çdo sektor, jo vetëm këto. Subjektet normalisht kanë drejt sepse nuk mund të penalizohen në një mënyrë të papritur kur ato kanë bërë gjithçka gati, janë malë, janë licencuar. Është kanë dalë për është e papranueshme që subjektet nifen në një vendim me 15 qeshor ti thua shiko ti nuk do zhvillosh aktivitetin. Normalisht është një ata nuk kanë gjëra që kushtojnë nga 5 lekë. Ju veti përdorni motorët e ujit. Unë personalisht mund të kem hyrë ndoshta një herë për shumë adrenalin, shumë kohë, pasion, kënaqësi. Shiko, nuk e di. Ndoshta jo, nuk besoj. Është shumë argëtuese, por që pritshmëria ishte ndryshe dhe ajo çfarë ndodhi ishte ndryshe. Kur po fillon të bëhet, sikur çfarë ndodhte, po jo. Është një formë argëtimit, meqenëse janë nga më të ndryshme format e argëtimit, pse jo që ta shfrytëzojmë detin me të gjitha. Absolutisht. Jo, ju pyet ajo pa qëllim, duke menduar se gjithë ne në këtë trujes jemi edhe pushues. Dhe le të themi 50 me 50 është dëshira për ta përdorur këtë mënyrë argëtimi. Kështu që dhe pushuesit kur i shikon, në momentin që i shikon normalisht çdo kurs që ka pak mundësi financiare, sepse është edhe kosa ajo kushton, tarifat janë gjatë larta që ta përdorësh, normalisht ai që ka mundësi
do ta përdori, do ta marrë. Kështu që ai që do ta përdori, do e marrë edhe me paketën. Me drejtuesin me vete. Besoj që edhe Litiona nuk e di Naimi, edhe Litiona me paketë ka bërë me personin e kualifikuar, kështu që nuk e ka marrë drejtimin e motorit vetë. Jam ushtruar edhe vetë. Nuk do të përgjigjej kësaj pyetje. Nuk e di për Naimi. Ndërkohë, nuk e di se jeni me zhytjet, ju pëlqejnë zhytjet në det. Maksimumi kokën me këmbët në ujë të prekurat në tokë. Në kam pasion pjesën e zhytjeve në ujë, sepse pjesën në ujore jona është jashtëzakonisht shumë e pasur, kryesisht nga zona e kalmit, ka disa gjire dursit cilët të afrojnë edhe këtë loj knajsie për të parë për te i të dukshme së asaj pjesës në të poshtë me të ujët. Është i formë arktimi që kam parë në durës pak në shë dhe më prezente, duke qënë ka notarë të hershëm, ka njërës që me detin ka një lidhje edhe shpirtërhore shpesherë, ja vetëm për gjatë sesonit verorë, për edhe ndimër shofim mjaftë zhytës që eksplorojnë pjesën në New York. Në faktë faktyre jemi njohur dhe me realitetin në New York. Dhe vetëm këto japë, jemi surprizuar të gjithë në fakt, jo vetëm... Zhytësit, por edhe ne, pasi në bas të VKM-s që kemi për para, dursi përjashtohet nga zonat e zhytjes në vëndin tonë. Është absurde, vërtet absurde, që një qytet bregdetar të jetë pjesë e mohimit të së drejtës së zhytjes, dhe ishte rastësi në fakt, pasi një personazh i njohur i qytetit tonë, Toma Berberi, ishte drejtuar policisë kufitare për të marrë një leje për dy gazetarë italianë. Po të shkoj që shkoj. Të marrë një leje parë dhe kishtë mbërru punë. Vazhdojmë dhe si që ka vazhdojmë dhe italianë. Gazetarë italianë duhet i publikojnë fotot që do bënin në nuj. Dhe synimi ishte promovimi i dursi turistik. Pra, ishte një qëllim aq pozitiv, aq i këndshëm, dhe që duhet mbështetur nga secili prej nesh. Dhe aty mori përgjigjen mohuese, kur drejtoria rajonale e migracionit dhe kufirit i tha, në asnjë mënyrë, asnjë zhytës i huaj apo vendas nuk lejohet të zhytet në zonën e dursit, sepse VKM-ja e vitit 2014 e përjashton dursin nga kjo. Dhe pa diskutim që Zoti Berberi ka mbetur i shokuar, por shokuar e jemi të gjithë, ndërko, sa nuk e pas kemi ditur që jemi zhytur gjithë këtë. Dhe politikë arbarve që ka zhytë në dërkojnë. Dhe gjithë nga ky mesjave, po bënim një kronikë dhe ndërko që ne flisnim për ndalimin e zhytjes, disa zhytës vishnin veshjet e tyre dhe zhytëshin përgjatë shëtitores, bregdetare në qefin e tyre dhe në momentin që i pyetëm, orientini, detin tim, dalot zhytje. Dhe një habije e papar dhe mduket absurde në fakt, ju me të si e blerësone. Bregdeti i dursit është një zonë bregdetare cila, se të është, frekuentohet shumë nga mjetët lundruse detare. Dhe për këtë arsye, ka një lojë rëzikshmërie për njerëzit që zhytën. Po nuk besoj që është kjo, arsye e ndalimit. Absolutisht, nuk, po, doon, ka një, ose, le të themi, qeveria mund të ketë ra shkurt. Pra, në vend që të përcakton të kuadratet të sakt, në bregdetin e dursit, ku lejohet lundrimi, dhe automatikisht në ato kuadrat ndalohet lundrimi i mjetëve tjera, i mjetëve të peshkimit, i mjetëve detare. Nuk ka ndodhur në durës që t'jetë mbytur, ose t'ket pas një incident. Nuk ka ndodhur, në juk ndodhës fëmëja. Në vërteta, sepse, jo, puna është që... Sepse këto janë njohës t'jetë. Në vendimi i qeverisë është i tilë, në pjesën jugore të bregdetit, Shqipërisë ka përcaktu zonat ku lejohet zhytja. Zonat janë përcaktuara, dhe po të shohësh vendimin, po të bësh krahasimin, pastaj ta shtrish vendimin për zgjatjen, se është goxha i gjatë, në ato zona nuk lejohen të tjera aktivitete. Pra lejohet zhytja, por nuk lejohen aktivitetet e tjera, me qëllim që zhytësit mos cënohen. Siguria e zhytjes mos cënohet. Në Durrës, nuk ka qenë, le të themi, qeveria aq e ngeshme, sa që disa zona,
sepse ka thënë diçka, Durrësi në ndryshim nga pjesa jugore e venditon. Durrësi ka dhe pasuri arkeologjike në New York që fare mirë edhe mund mund të shihen. Në fakt kjo është e vërtetë na jemi. Nuk ka pse të mohohet njerëzve, le të themi Jo, referuar pasurive në New York arkeologjike, në fakt mbaj mend disa vite përpara u ngrit si shqetësim sepse pretendonin që zhytin mund të vjedhnin pasurinë në New York dhe mund ta trafikonin. Por fakti që ne si shtet ndoshta nuk jemi në gjendje të kontrollojmë zhytjen, të kontrollojmë vjedhjen, të ndalojmë vjedhjen, ne i fusim i ndalume fare dhe mbyllim botën. Në rast që denoncojmë në zonën e Porto Romanos, po. Lexoj VKM-n dhe zonat e hapura për aktivitetet të zhytjes. Është gjiri i Vlorës, zona nga tuneli deri në Jonufër, zona e Karapurunit, nga Raguza e parë deri në Shenjan, zona e Dërmiut, që është shumë e frekuentuar gjatë sezonit turistik, gjiri i Lukovës, gjiri i Himarës, plazhi i Bunecit, gjiri i Lamanit, në veri kepi i Paladhës dhe Ksamili. Të gjitha janë plazhe shumë të frekuentuara gjatë çdo sezoni turistik. Pra, nuk ka ndonjë rrezikshmëri. Ndoshta qeveria kur e ka bërë atë ligj ka menduar që fundi i detit Durrësit e Ranë, nuk është se kanë gjë. Ndërkohë që fundi i detit të Palasës mund të ketë ndonjë gjë të bukur. Ndërkohë që nga Curilat e Tutje, pra në veri, bota në New York e duhet se ka një florë dhe faunë mjaft të pasur dhe joshse. Madje ka edhe rënoja të fortifikimeve të dikurshme që i mësojnë çdo zhytësi. Në fakt, pikërisht në ato zone që ti referohesh, Bali ka qenë ndaluar zhytja për shkak se e citova e pak më para me Naimin, sepse pretendonin që persona që zhyteshin vidhin pasurinë në New York. Vidhin objekte të ndryshme arkeologjike të cilat ndodheshin dhe i trafikonin më pas drejt Italisë apo vendeve të tjera. Ndoshta dhe ligji ka mungesa, siç e citon Naimi, për zonat ku nuk duhet të zhytesh, gjë që i kanë rënë shkurtë dhe kanë thënë në gjithë Durrësin nuk duhet zhytesh. Nuk është, kjo është penalizim për Durrësin. Dhe ka kushtimin që i janë referuar thjesht për anashë unë nuk ruaj të pasurit kombëtare. Po ju ndaloj se si është pak absurd e fakti që e kemi marrë vesh që nuk zhytesh vetëm në momentin që është interesuar dikush, sepse duhet të bëhet publike. Që kanë vazhduar të zhyten normalisht. Ne vazhdojmë akoma të zhytem. Kam përshtypjen që para vitit 2014 duhet jetë lejuar, nuk po vë dorën zjarr se nuk e di. Por duhet jetë lejuar para 2014-s, pse ka qenë një vendim qeverie që ky vendim e ka shfuqizuar, dhe duhet jetë lejuar, dhe ndoshta ka vazhduar për inerci, po kur dikush është afruar pranë një institucioni, pranë policisë kufitare në këtë rast për të pyetur ashtu si duhet. Tani nuk e dim a duhet zhytem apo jo. Sepse ligjërisht jo. Është ndaluar. Por askush nuk e ndalon pasionin e dursakëve dhe çdo pushuesi për ta shijuar. Vetëm në pishim pastaj. Sepse motorët e ujit nuk kanë patent. Nuk duhet ta fusim kokën poshtë ujit, mos shohim asgjë. Shpresoj të ngelen komike, kështu siç do të mos jetë kaq. Nga institucioneve të ketë një ndërgjegje normalisht, të ketë një rishë paradoksale sa qeshen por është për ligj më absurd nga gjithë ato që të kanë dalë deri më tani që ndalohet zhytja në një zonë turistike. Dhe që duhet 68 kilometra, domethënë vibregdetare të tur që nuk duhet të zhytesh. Ndalohat, kështu që është absurde. Dhe zhytësit të shijojnë shumë kalmin bishtin e pallës edhe për shkak të infrastrukturës. Unë personalisht nuk jam zhytë në herë, nuk e kam. Po të flasësh me zhytësit është, e kanë pasion. Pa diskutim. E kanë pasion, do të amohosh një gjë tillë është nuk e di. Gjithsesi njerëzit që nuk zhytën e kanë marrë gjithë këtë informacion nga ata që na kanë sjell, na kanë pasqyruar dhe nuk do e kishim njohur në rast se nuk do ishin këta guximtar, sepse është një guxim te primau, duhet thënë, nuk do kishim video që qarkullojnë informacione, edhe studimet, e është dashur të zhytesh, pa ta kuptosh se çfarë realisht do të bësh. Ka edhe subjekte të licencuara që ofrojnë zhytje, që ofrojnë dhe kurse për fëmijë. Dhe janë skualifikuar, ka vjen fat, jo, ato vazhdojnë veprimtarin. Ndërkohë, sërish, i bie që ligji ekziston, baza ligjore ekziston, nuk zbatohet, tani që e morën vesh, është akoma më katrahur sepse nuk kemi si do të sillemi. Pak e çuditshme. Një qershor
Një qyteti si Durrësi nuk duhet I mohohet normalisht dhe besoj që edhe institucionet do të kenë një rishqyrtim të ligjit, ndoshta siç e citoi Denaimi do përcaktojnë zonat ku lejohet dhe ku nuk lejohet, zonat e mbrojtura ndoshta edhe për shkak të arkeologjisë apo jo, apo edhe për shkak të rrezikshmërisë që pushuesi zyrtit etj. Etj. Mos rreziko. Ky vendim qeveria është ky vendim qeveria nuk ndoshta do ta shpesh sa saç na ka qefi ne. Edhe problemi policisë kufitare është vetëm po të tregoj një bon sens që të mbyll njërin sy do ose mund të mbylli të dyja në këtë rast sepse deri tani askush nuk e ka ndaluar zhytësit është dhe nuk e di nëse publikimi I lajmit I bën keq apo I bën mirë nëse në zonë që vali apo lexoj që janë me të vërtet zona jashtëzakonisht shumë të bukura dhe shumë zona në New York apo shumë të rrezikshme se sa Durrësi sepse zhytësi mund të përplasë kokën edhe në gurët në New York që janë pafund me në jugun e vendit. Në Durrës është një zonë mëse ideale, mëse... Në veri të Durrësit ka shkëmbin në New York, të pak të në zhytësit të regojnë për një bot në New York fantastike, e cila duhet shijuar edhe nga pushuesit e shumë, pasi nga përvoja e çdo kujt që ka pushuar jashtë, në çdo vend turistik ofrohen edhe zhytja, kundrejt pagesave. Po, tjetër, është një mënyrë arktimi që... në Durrës mohohet, ashtu si që po mohohet edhe përdorimi motorëve të ujit, për shkak të sigurisë dhe... Qështë e sigurisë në dhëmë dhe korë, që të ma... Që dhe muzika mos të ndalohet 24 orë off? Në fakt kemi afruar drejt fundit, por unë nuk do doja që ta nashkalonim edhe faktin që qeveria pati mbledhjen e saj dy ditore në Durrës këtë muaj. Një... Reflektim opinion tuaj në lidhje me... Kemi pasur intensitet të për të madhë dhe të punës, duhet thënë, por që gjithsesi jam me mendimit nga jo që pash në dy ditë gjithë organizimin, mendoj që këto mbledhjet e qeverisë duhet bëhen edhe më të shpeshta në gjitha qarqet I të vënë lëvizje gjithë institucionet, sepse shumë prej tyre ishen dhe më ndërgjegjësuar gjatë kohës që ishte e gjithë qeveria e fokusuar në Durrës. Ndërsa lidhur me natyrisht me vendimet e marra, kishte një sër vendime të për të mira duhet thënë, por gjithsesi mbeten për të parë deri në zbatimin e tyre, qoftë projektet e bëra publike mbas mbledhjes së qeverisë që vetë kryeministri pasuroi. Sa për 100 projekte për Durrësin. Për Durrësin ishte një lajm tepër I mirë për infrastrukturën dhe për rrugën tepër problematike që lidh Durrësin me Shijakun, një aks jo më shumë se 15 km që ka prej vitesh ka degraduar në të gjithë gjatësinë e saj. Qenë një sër, do më thonë, ishte një intensitet kishte dhe lajme të mira dhe lajme të këqija. Lajme keq ishte ato strada me pagesë. Gjithsesi, mbetë atë ka marrë, ka një rrugë gjithësore. Unë për vete do të qoja, do më thonë, ka gjithë ato që kryeministri që... Këtë rast, ndoshta autostrada Durrës-Tiranë është rasti më I mirë për të sqaru si duhet funksionojë një gjë e tillë. Pra aq kohë sa Durrësi dhe Tirana kanë një rrugë alternative. Edhe kryeministri në këtë rast tha autostrada mund të bëhet me pagesë vetëm pasi të rregullohet rruga. Pra që të ketë një zgjedhje alternative. Rruga alternative Durrës-Tirana që kalon nga Romanati në ndroq. Do të. Dhe është një rrugë shumë e bukur në fakt. Do të rehabilitohet. Kur të rehabilitohet. Nga me kodra. Pjesa e autostradës mund të bëhet me pagesë. Don logjika e këtij lloji vendimin thonë se le të themi se akoma nuk është vendim, qëndron. Pa diskutim. Pjesa e se duhet mirë mbahet, një autostradë duhet mirë mbahet. Po, të gjitha kemi vuajtur këto vitet e fundit kalimin nëpër këtë aks rrugor. Një pjesë e mirë, një pjesë e mirë, le të themi, don këtyre që u quajnë të 100 projektet për Durrësin, janë gjëra që edhe dieshin një, po kur nuk janë realizuar dy, po edhe që I mbesin të ardhmes tre pa një datë specifike 4. Pa fat e kohore. Është vend grumbullimi I mbetjeve urbane që dëmar, për të vetmen gjë që kryeministri vuri datë në fakt ishte me thënë drejtë ishte vend grumbullimi I mbetjeve urbane që tha deri në fund të vitit çfarë do të ndodhte? Mbetjet urbane të Durrësit do shkojnë në Tiranë. Ai ishte lajmi I mirë për mendimin tim dhe që mendoni që do realizojë. Do shkojnë në Tiranë dhe do propozojnë në landfillin që po ndërtohet atje. Landfilli atje mbaron pas 4 vjetësh. E, po tash diçka më shumë. Mos I duket fillon pjesë-pjesë. Do të thonë sharra është hap copa-copa, do pjesë-pjesë. Do të thonë, është
Problemi e saj i sharrës është që nuk e di se sa do na dalë koston edhe do na dalin plenat më shumë se sa. Ne do jemi të energjia elektrike. Po, gjithsesi më durrsin, ai tha që pastaj në 2 vite ne s'kemi akoma një projekt për ta zbatuar. Unë nuk e dëgjova në fakt këtë. Për të vetmin gjë që kryeministri foli dhe që vuri një lloj date, një lloj afati ishte vendgrumbullimi I plerave në Porto Romano, që tha brenda vitit mbetet urbane të Durrësit do të drejtohen Tiranës. Dhe ajo zona atje do rivitalizohet, do mbulohet, do nuk ka deklaratën që sapo citon Naimi, ka thënë pikërisht në vendgrumbullimin e Porto Romanos, jo në konferencën pas ndërtare, përfaqësia e banorëve të zonës që kërkoi javën e kaluar të ishte e pranishme këtu në këtë studio, ishte krejtësisht skeptike. Dyshuese. Sepse nuk është hera e parë që. Në fakt, është se vazhdimisht po ndodh. Si përderisa kanë vuajtur gjithë këto vite, le ta presin edhe këta fatin kohor të vendosur. Sa po citon Naimi, sepse u diskutu me herët para disa vitesh që do shkonin në Manz dhe bashkia ta Jova nuk të shton goxha aty. Tani do të shem akoma edhe më lart. Tani në Tiranë ndoshta do I menaxhojnë ndonjë subjekt privat në interesat e tyre për t'i përpunuar e menaxhuar etj. Por ku ka partneritet publik-privat? Ka dhe interesa shumë të forta ose si mbledhja don prania e qeverisë së Durrës është një ngjarje. Është një ngjarje absolutisht. Kjo është një lloj iniciative që Rama e ka marr, nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur më parë. Jo, kur ju pyeta kisha nuk ka ndodhur, nuk ka ndodhur më parë, do të them drejtën. Për të mirë apo për të keq, është një lloj Ju pëlqen qeverinë në udhtim, le të themi. Është një lloj zhvillimi, një lloj traditë që ai e ka krijuar, mirë është mbetet. Dhe mënyra se si e ka kriju traditën është që kur qeveria vjen dhe mlidhet në Durrës, le të themi, përmendën ca gjëra për Durrësin. Pa diskutim. Nuk është se në Durrës trajtohet Kavaja ose Rrogozhina ose Shkodra ose nuk e di. Është çdo problem të thuhet nga goja e drejtues. Tradita është e mirë. Më të lartë. Don apo s'don është si puna që tha Litiona, vend edhe çik lëvizje, le të themi institucione vendore. Jo, sa ata duhet presin qeverinë që vendi. Pastaj vetë se qeverisë bën pushim një javë sepse ishin super të lodhur dhe të angazhuar në 2 ditë festë dhe po. Edhe kanë munguar në zyrat e tyre. Kështu që nuk I është ofruar shërbimi. Ajo madje një gjithë daljet e fundit të kryeministrit, zyrtarët janë te kryeministri. Jo, e vërteta është, ajo do an konstatimi Angeletës është e vërtetë, sepse unë kam pas të paktën dhe nuk I kam gjetur. Redaksia ka pas të paktën të bëjë me 2-3 drejtorë institucionesh përpara mbledhjes qeverisë, ne nuk e dinim që do vinte qeveria në mbledhje. Por na shton aman, na lënë rahat këtë javë se jemi tu mbledh informacione, dokumenta, na ka kërkuar qeveria. Dalim tek ajo që duhet bëhet më shpesh. Jo, dalim tek ajo që qeveria duhet të jetë atje ku është dhe administrata të jetë në shërbim të qytetarëve kanë përshtypjen. Sepse duhet llogarisim edhe koston financiare të një qeverie aq të madhe që lëviz Shikoj, edhe ajo nuk është. Ajo nuk është gjë e vogël. Në 2 ditë. Edhe ajo nuk është gjë e vogël, sepse. Kështu që Kryeministri kur vjen, vjen me... Agent përcaktuar. Jo, vjen me një... Me një staf të gjërë... Vjen me shpenzime me vete. Normal. Vjen me shpenzime. Nuk vjen vetëm, vjen me gjithë familjen. Po, vjen me... Politika. Polici do blokoj rrugën, njerëzit do hallakatën. Në që të është më pranë popullit. Gjithsesi, kjo ishte vetëm pjesa e dukshme, se pjesa e padukshme ishte ajo e festës 27 vjetorit të Partisë Socialiste, që u bë krejtësisht hermetike, duhet të thënë. E zhvilluar në periferi të Durrësit, ku ishin të pranishën të pak nga informacionet që kemi mundur të marrim kështu në rrugë tepër operative, se nuk janë lejuar as fotografi. Gjithsesi, ishte pjesa agendës bërë publike në mediat e dërguara, kështu që zbesoj që informacioni ishte dhe aq sekret, përderisa jo, vendi jo se, u tregonte. Jo sekret në kuptimin e fjalës që po bëhet të themi ceremonia. Do të ishte festa hapur për gjithë, ëh? Po, pavarësisht se nuk keni tentuar. Nuk ka qenë aty. Nuk ka qenë aty. Qësesi, është mirë, është mirë që Durrësi padhi një mbledhje qeverie herë parë. Kam përshtypjen, është edhe parë. Po çdo qytet e ka pasur një herë të parë. Jo, dakord. Dhe ne na erdhi rasti. Ne flasim për Durrësin. Ne flasim për Durrësin. Duhet vlerësuar pa dyshim, por përderisa pas kësaj ka dhe një kosto që rëndon fund fundit mbi taksa paguesit, duhet që edhe ndoshta të rishikohet. Kjo nuk mbetet në dorën tonë. Por përderisa jemi të gjithë taksa pagues, edhe mund ta diskutojmë këtë. Në fund të fundit mund të ketë edhe një zgjidhje si mbledhjet e përjashtme të
ish kryeministri Berisha që i bënte në zyrë me kryeministrat. Ndante detyrat me ministrat vallë. Ndante detyrat. Se cilë sjell atë variantin pa kosto. Unë ju falenderoj që ishet sot me mua dhe uroj që këto tema të vim një herë tjetër shumë shpejt pa mbaruar sezonit turistik për cjell të tjera realitete. Ndoshta zbatimin e masave të sigurisë në plazhe, më shumë masa dhe shërbime sociale, psikosociale ndaj viktimave të dhunës në familje, por edhe ndihmë financiare, pasi ata kanë nevojë për të, veçanërisht rasti ekstrem i familjes Shahulli. Nga do që ta kthesha e familje do të bukt hajnë darkë. Pa diskutim. Dhe janë qashtë fëmiku më e vogla është 8 vjeç. Unë ju falenderoj sërish. Faleminderit juve. Dhe ju uroj një javë të mbarë, plot punë dhe informacion të saktë për qytetarët. Faleminderit. Faleminderit juve. Së bashku takohemi javën e ardhshme.